Jep stres vetës, mos me, mundësisht sa ma pak me stresu. Se janë ndërprejtëm Roberti. Jo, s'ka lidhje se kesh të vetë diçka, po Santi po kam qef. Masi veç që përmendëm Renin, të cilën unë e përshëndes, nashta e këqyrë kur të del emisioni. Po du me ditë cilat vlera ki qef me ja lonë në vajzës si mësim jetësor. Vlera, paj, kisha pas qef, Po shnetë mas po, e ki po kërë edhe ki kisha pas qef me lonë vlera të shëndosha, ndoshta me pas respektin, punën e ndershme, humanitetin, me qenë e fort, kisha pas qef, mu mësu me qenë e fort, mos mu dorëzu, me punu për andrët e saj, edhe me pas vetbesim, mos mu krahasu me tjerët, po Me kon vetvetja. Me kon vetvetja, bravo. Thjesht me kon vetvetja. Ren kitë don babi shumë, zemra eme se rren pak të vonë. Ka energjin teme, po. Noshtë. Loqka eme. Kur mas ditës ka energjinë flejt. ka Robertit edhe shumë mirë që është ma energjike. Nice. Super. Na mujna me folë sa dush. A ki edhe në i pyetje diçka Po, që? unë e plot. Hajde Që Besantion, për shembull, po du me ditë cila është rutina Norës para performancave live, se qëto seni ju interesojnë njerëz, aty ka qef me ditë qa po bojnë. Edhe në qysh krejt menojnë se na kush e di çfarë jetë e kena, në fakt është shumë jo diçka interesant. Unë munona, po menoj, s'është interesant se zakonisht prapaskenat janë shumë të ftofta, me kushte jo të mira, edhe gjithmonë mërdhijem para se me dalë në skenë. Po unë mundohem me qenë sa ma korrekte, munona me bo pak ushtrime të zanit, me pas qetësi, me u fokusu, edhe me që Rene po na thirë. Rene po thira? Falni. Kështu që penali krejt telefonin ma mirë. A shkojna po edhe thira. një herë? A? Jo, në rregull jena. Mirë mama. Qa u bo? Una, Sant me ty pas ka kjo. Halloweeni o kryvish kjo. Diçka. qa kjo? Rreziku ka puna. Oh. Pa pagesë mëre, mëse na kam puna e pa pagesë, ha? Jo, kësaj s'po bëj kam ja prish. Hiç, Gja. Po bësh qakati.